Dita ndërkombëtare gjuhës greke ishte në fokusin e aktivitetit të zhvilluar nga Departamenti Gjuhës dhe Kulturës Greke në Universitetin e Qrem Çabej. Organizimi i këtij eventi në Universitetin e Gjirokastrës tregon për ato vlerat e përbashkëta të bashkëpunimit, të bashkëtesës, të mirëkuptimit, të multikulturës që ekziston në rajonin e jugut të vendit, faktin që autoritetet e universitetit të japin përparësi këtij aktiviteti, kësaj veprimtarie është një tregus shumë domethënës. Ndërkaq ishin të ftuar dy profesoret, Katerina Lambi nga Universiteti Janinës dhe Mimoza Kore nga Universiteti Tiranës. Ja të pio njotho poli megali sigjenisi. Është kënaqësi që ndodhem sërish në Gjirokastër pasi para 15 vitesh kam dhënë mësim në këtë universitet. Janë aktivitete shumë kuptimplota ku shprehin bashkëpunimin e dy anshëm dhe besojnë në të ardhmen do të kemi një intensifikim të marrëdhënieve dhe këto veprimtari shprehin këtë realitet midis dy vendeve. Është në të mirë edhe të dy universiteteve tona të bëjmë shkëmbime të tilla në interes të gjuhësisë të dy shteteve fqinjë, të dy fqinjëve apo gjitonëve siç themi ne në Gjirokastër. Nën shkurti, dita ndërkombëtare gjuhës greke është caktuar në kujtim të poetit kombëtar të Greqisë, Dionisi Solomos.